rregull, do të ndjekim kalendarin historik, shohim se çfarë ngjarje është e rëndësishme ka shënuar data 30 nëntor, dita fundit nëntorit, dhe rikthehemi sërish pas pak. Nëntor 1789, Asambleja Kombëtare Kushtetuese shpalli ishullin e Korsikës si pjesë integrale të perandorisë franceze. 30 nëntor 1807, luftrat e Napoleonit në Kadishullin Iberik, trupat francezë pushtojnë Lisbonën në bazë të marrëveshjeve të nënshkruara me Spanjën. 30 nëntor 1872, u zhvillua ndeshja parë kombëtare e futbollit midis Skocisë dhe Britanisë. Ajo u luajt në Hamilton Crescent në Skoci. 30 nëntor 1886, Francë, në Paris, Folies Bergère, nisin shfaqjet e tyre të para për të cilat kishin shumë popularitet për kohën. 30 nëntor 1896, Itali, në qytetin e Udinezes, u themelua klubi futbollit Udinese Calcio. Kjo skuadër është pjesë e Series A italiane. 30 nëntor 1939, fillon lufta e dimrit, forcat sovjetike arrin të pushtojnë Finlandën. 30 nëntor 1964, u nis drejt Marsit sonda e katërt hapësinore. Gjithsesi misioni rus Zod 2 dështon, edhe pse arriti në planetin e kuq, ajo nuk mundi të rikuperonte asnjë të dhënë. 30 nëntor 1966, ishujt Barbados marrin pavarësinë duke u bërë të pavarur nga Britania e Madhe. 30 nëntor 1979, grupi britanik i rockut Pink Floyd hedhi në treg një nga këngët e tyre më të njohura të titulluara The Wall. 30 nëntor 1982, Michael Jackson publikoi The Thriller, albumin muzikor më të shitur të gjitha kohërave. 30 nëntor 2011, Leka Zogu i 2, në bazë të statutit mbretëror të 1928, shpallet pretendenti fronit mbretëror të shqiptarve pas vdekjes së babait Leka Zogu i parë. 30 nëntor 1835, ka lindur në Shtetet e Bashkuara letrari i njohur Mark Twain.